Përshëndetje, jam arsitarja fitore Gorani Recepi, e cila ligjëroj lëndën e matematikës për klasën e 6. Sot kam përgatitur për juve një sinë mësimore, shumë fishë më i vogël i përbashkët i numrave. Rezultatet e të nxënit për lëndën është njësojmë pjesëtusin të madhë të përbashkët, duke zbatuar algoritmin e Euklidit dhe shumë fishin të vogël të përbashkët të dy e më shumë numrave. Tipi orës është ushtrime. Mjetet mësimore është libri bazë matematika 6, faqe 55, 56, 57. Për mbledhje detyrave është matematika 6, faqe 23, fletorja i lapsi e tjerë. Të rikujtojmë. Si e gjejmë shumë fishin më të vogël të përbashkët të disa numrave natyror? Shumë fishin më të vogël të përbashkët e disa numrave natyror e gjejmë duke pjestuar me faktor të thjesht të përbashkët. Fillojmë të pjestojmë me faktorin më të vogël të thjesht të përbashkët dhe vazhdojmë me radhë deri sa fitojmë numrin 1 në të gjithë numrat e dhënë. SHMVP-ja e numrave të dhënë është e barabartë me prodhimin e faktorëve të thjesht të përbashkët të tyre. Nëse numrat janë reciprokisht të thjesht në mes vete, atëherë SHMVP-ja e A herë B, pra atyre dy numrave AB, shumëzohet, ku A-ja dhe B-ja duhen të jenë elementet të numrave natyror. Shembulli 1. Cakto disa nga shumëfishat e numrit 8 dhe 12. Gjeni shumëfishat më të vogël të përbashkët të tyre. Zgjidhje. Shumëfishat e numrit 8 janë 8, 16, 24, 32, 40, 48 e kështu me radhë. Shumëfishat e numrit 12 janë 12, 24, 48, 60, 72 e kështu me radhë. Që të gjejmë shumëfishat e përbashkët të numrave 8 dhe 12 janë numrat. Pra, prerja e tyre është numri 24, 48, 72, që do të thotë se shumëfishat e përbashkët janë këta për numrin 8 dhe 12. Numri 8 dhe numri 12 mund të kryet edhe me anë të zbërthimit në faktor të thjesht. Pra e shënojmë 8-shin dhe 12-shin, po e shofim se po pjestuim e numrin 2, pastaj 8 pjestu për 2 është 4, 12 pjestu për 2 është 6, pjestojmë prap me numrin 2, se kemi si faktor të thjesht, që është 4 pjestu për 2 është 2, 6 pjestu për 2 është 3. Pra pjestojmë e numrin 2 si faktor që e kemi, dhe kemi 2 pjestu për 2 është 1 dhe 3 përshkruhet pasi që nuk është i plot pjestushëm me numrin 2. Atëherë kemi 3 pjestu për 3 është numri 1. Faktort që i kemi janë 2 herë 2 herë 2 herë 3 që është barabart me 24. Pra po e shofim edhe në këtë rast dhe kemi SHMVP-ja për numrin 8 dhe 12 është e barabart me 2 herë 2 herë 2 herë 3, që është e barabart me 24. Shembulli 2. Gjej shumë fishin më të vogël të përbashkët për numrat 24, 27 dhe 36. Zgjidhje. Gjejmë shumë fishin më të vogël të përbashkët për numrat 24, 27, 36, duke zbërthyer në faktor. 24, 27, 36 dhe pjestohen të gjithë me numrin 2. Ashtu që 24 pjestu për 2 është 12, 27 që i përshkruhet, pasi që nuk plot pjestohet, dhe 36 pjestu për 2 është numri 18. Pjestojmë prap me numrin 2 që kemi. Që 12 pjestu për 2 është 6, 27 që i prap përshkruhet, 18 pjestu për 2 është 9. Pra pjestojmë e numrin 2, pasi që të 6 që e kemi faktor 2-shin. Dhe kemi 6 pjestu për 2 është 3, 27 që përshkruhet, po ashtu edhe numrin 9 përshkruhet. Tani në angelet me numrin 3. 3-shi pjestohet me 3 është 1, 27 që pjestohet me 3 është 9, dhe 9 që pjestohet me 3 është numri 3. Faktor prap kemi numrin 3, pjestojmë 3 është tek 9-shi, pra 9 pjestu për 3 është 3, dhe tek 3-shi është numri 1. Pjestojmë prap me numrin 3 dhe fitojmë numri 1. Të gjithë këta faktor shumëzohen me zvete, pra hersin realitet, i shumëzojmë hersat me zvete dhe kemi 2 herë 2 herë 2 herë 3 herë 3 herë 3, që nëse shumëzohet, na japin numrin 216.
Atëherë, shumë fishi më i vogël i përbashkët për numrat 18, 27, 36 është 2 herë 2 herë 2 herë 3 herë 3 herë 3, që është e barabart me 216. Shembulli 3. Gjej shumë fishin më të vogël të përbashkët për numrat 6, 19 dhe 35. Zgjidhje. Pra i vendosim 6, 19, 35, pjestojmë me numrin 2, pasi që është tek numri 6 si faktor. Kemi 3, 19, 35, po shihni këto dy pjesë tjera janë duke u përshkru, pjestojmë tani me numrin 3, që kemi 3 pjestu për 3 është 1, kurse këto dy numrat tjerë përshkruen ashtu si janë. Shkojmë me faktorin 5, pra me pjestusin 5, pasi që e kemi tek numri 35. Numri 19 pra përshkruhet dhe kemi 35 pjestu për 5 e 7. Tani pjestojmë e 7, 19 që i prapë përshkruhet, kurse 7 që pjestuat me 7 dhe fitojmë numri 1. Dhe në fond pjestojmë numri 19 që e kemi 1. Tani shumëzojmë 2 herë 3 herë 5 herë 7 herë 19 që është 2310. Atëherë, shumë fishi më i vogël i përbashkët. I numri 6, 19, 35 është 2 herë 3 herë 5 herë 7 herë 19 që është 2310. Përndryshe, nëse shumëzohet 6 herë 19 herë 35, na jep vlerën e njëjtë, pasi që këta ishin reciprokisht të thjesht në mes vete. Shembulli 4. Shuma e dy numrave natyror është 11 dhe SHMVP-ja e tyre është 28. Gjej për cilët numra është fjala. Zgjidhje. Kushtet e detyrës janë që, pra kushti i parë është që shuma e dy numrave A plus B, po e marë numri i parë është A dhe numri i dytë është B, të jetë e barabartë me 11. Dhe kushti tjetër, thot, shumë fishi më i vogël i përbashkët i atyre dy numrave të jetë 28. Ne shkojmë anë të zbërtimit të faktorëve të numrit 28 në faktor të thjeshtë. Ashtu që kemi 28 që nëse pjestohet me numrin 2, fitojmë 14, 14 që mund të pjestohet prapë me numrin 2, kemi 7 dhe 7 që plot pjestohet me numrin 7 dhe fitojmë numrin 1. Ashtu që nëse i shumëzojmë ne 2 herë 2 herë 7, fitojmë numrin 28. Mundësit janë, pra mund të mblidhen 2 plus 2 plus 7 është 9, pra ne mund të fitojmë këtë mundësi që është 2 plus 9, na jep numrin 11 dhe e kemi 2 plus 2 është 4 plus 7, që është e barabartë me 11. Atëherë, 2 herë 9 na jep numrin 18, kurse 4 herë 7 na jep numrin 28, që për neve kushti i dytë na plotësohet. Numrat të cilat ne po i kërkojmë është 4 herë 7. Këta janë dy numrat natyror që shuma e tyre është 11, kurse SHMVP-ja e tyre është 28. Detyrë shtëpije është libri bazë, matematika 6, faqe 57, detyra 3 dhe 4. Kjo ishte e tëra për sot. Suksese!